Në mungesë të rezultateve, në prag të rënies nga kategoria, një dështim i një sezoni shumë të komentuar se do të ishte i suksesshëm. Tek Dinamo është rritur tensioni edhe brenda grupit të futbollistëve dhe stafit të ri teknik. Dy lojtarë kryesorë janë pezulluar. Portieri Edvan Bakaj dhe mbrojtësi Eni Imami do të aktivizohen me ekipin e 19 vjeçarëve deri në një urdhër të dytë. Motivacioni është i paqartë pasi sikurse flitet në radhët e skuadrës, nuk gjehet një arsye vlefshme për ndëshkimin e dy lojtarëve me eksperiencë. TV Klan mëson nga aburime brenda grupit të futbollistëve se ka të ngjarë që pezullimi i Bakajt dhe Imamit të ketë qenë për diskutimet në ambientet e brendshme, në shprehje të pakënaqësisë për zgjedhjet dhe vendosjet e lojtarëve në fushë nga trajneri i ri Rodolfo Vanoli. Për jetimit jo të mirë që po kalojnë lojtarët për shkak të mungesës së rezultateve, i shtohet edhe shija e hidhur e pezullimit të shokëve të skuadrës për më tepër, sikurse thon, pa motivacion të vlefshëm.